Nëse deri tani Lizi nuk ka qenë shumë i favorshëm, shumë shpejt të gjithë klubet sportive, përfshi këtu dhe vllaznin, mund ta kenë më të lehtë për t'u përvetëzuar. Lajmin e ka bërë të ditur avokati i njohur Apollon Haxhi gjatë emisionit Sport Arena mbrëmjes së anës në regionin Rozafa. Sipas tij, parlamenti shumë shpejt do të miratojë një listë për privatizimin e klubeve dhe për këtë gjë tashmë e kanë në dorë vet bashkitë, ndërkohë që një proces i tillë mund të mbyllet për një periudhë tremujore. Mendoj që deri ka 7 tetori, ky ligj duhet të aprovohet në kuvend. Dhe mbrana kësaj periudhe mendoj që ligji do të jetë fuqi dhe vetërore zyrtare. Ky projekt ligj flet spari si thash redukton kohën. Pra, të gjitha klubet të cilat i përkasin pushtetit qendror, shtetit si thosh, merren me minusinë ekonomisë, siç rasti mund të ishte Dinamo ose i studenti një ekip shtetëror. Po, ekipi shtetëror, këtu flasim për klube sportive, pra nuk flasim vetëm për klubet e futbollit. Kurse klubet të cilat janë i përkasin në organeve qeverisës vendore, bashkive, si mund të jenë bashkit aktualisht, ose dhe ato privatizohen nga vetë bashkit. Pra, spari e shtituari... Sa të thot privatizohen nga vetë bashkit? Do të thot që iniciativa dhe gjithë procedura e shmërimit tyre klubeve nga një klub sportiv në një shoqëri tregtare edhe me kapital privat, është procedurë e bashkive. I ftuar në këtë emision, ka qenë dhe ish futbollist i Vllaznisë Edmond Doçi, i cili e ka pranuar faktin që tashmë Kuqeblut janë në play-out dhe duhet mendojnë për këtë ndeshje. Qysh tani të mendojnë që një skuadër që ka me e pas për adit për ndeshjen e play-outit, edhe të aktivizojnë ata lojtarë që e i mendojnë që janë ato që e formën e duhur me 69 minutë që është një ndeshje shumë e fortë për Vllaznin që ta vlerësojnë ashtu si duhet. Pjesë e Sport Arenës, këtë hënë ka qenë dhe trajneri Atletikës Vllaznisë Albert Marshi, që ka folur për figurën e Gzememes dhe kontributin e tij të jashtëzakonshëm në Atletikën Shkodrane dhe Arshqiptare.